me emër të Allahut, mëshirues dhe përdëlimtar i madh. Taha. Na nuk ta kemi shpallur ty Kur'anin për të munduar, por që të jetë këshill për atë që duam. Ai është i shpallur nga krijuesi i tokës dhe i qiejve të lartë. Bamirësi i gjithëmbashëm Perëndia, që sëndon ashin si i takon madhërisë e tij. Atij i përket çka në qiell dhe çka në tokë dhe çka në mes tyre dhe gjithçka gjendet në tokë. Nëse ti flet me Zot të lartë, ai me të vërtetë di fshehtësinë dhe atë që ti vetëm mendon. Perëndia është një, s'ka Zot tjetër përveç tij. Ai ka emrat më të bukur dhe atë ka arritur ty lajmi për Musajin. Kur e pas zjarrin ai tha familjes së vet, rini ju këtu. Unë, me të vërtetë, e kam parë një zjarr, shpresoj se unë do t'ju sjell juve një gacë, ose që pranë tij do të gjej ndonjë udhërfyes. E kur arriti ai te zjarri, u thirr o Musa. Unë, me të vërtetë, jam Zoti yt. Andaj, zbathi këpucët tuaja, se ti, me të vërtetë, gjendesh në luginën e shenjtë të Tuvas. Dhe unë ty të kam zgjedhur, andaj dëgjo ti atë që të shpallë ty. Me të vërtetë, unë jam Perëndia, s'ka Zot tjetër përveç meje, andaj vetëm u adhurum dhe krye namazin për të më kujtuar mua. Çasti i gjykimit do të arrijë me siguri, atë kam fshin nga çdo kush, kurse cili do të shpërblehet për atë përpjekje që ka bërë. Le të mos shmangët ty nga ai çast, ai që nuk beson te kiametin dhe që jepet pas e pshëvet e tia e të humbassh. Ç'ke ti në dorën e djathtë, Musa? Musai u përgjigj, ky është shkopri im, në të cilin mbahem dhe me të u shkundi gjethe edhe në vetë mia, e me të kam edhe dobit e tjera. Perëndia i tha, hudhat Musa. Ai e hudhat por ai shkopi u bë gjarë për që zvarritej. Perëndia i tha, merr atë gjapërin dhe mos u frikeso. Na do ta kthejmë atë në gjendjen e mëparshme. Dhe fut dorën tënde nën shetullën tënde, ajo do të dalë bardhë pa kurfar sëmundje, dhe ja kjo është mrekulli tjetër. Për t'i treguar ty disa nga mrekullitë tona të mëdha. Shko te Farani. Ai, me të vërtetë, është azisur nga të këqijat. Musa i tha, o Zoti im, zgjero ma kraharorin tim, dhe lehtëso ma punën time, dhe zgjidh ma lidhjen prej gjuhës ime, që të kuptojnë ata fjalën time, dhe bëne për mua një ndihmës nga familja ime, Harunin, vëllain tim, e forcoj me të fuqinë time, dhe shoqëro atë në punën time, për me të falendëruar ty shumë, dhe për të përmendur ty vazhdimisht. Me të vërtetë, ti je mbikëqyrësi ynë. Perëndia tha, të është dhënë ty ajo që kërkove, o Musa. Dhe ne, me të vërtetë, të kemi bërë mirë ty edhe tjetër herë para kësaj. Punën tënde e frymëzua me atë që mund të arrihet vetëm me frymëzim. Vendos atë Musaj në sante ke hudhën e lumi e qetë atë në brek, e që atë do të marrë armiku im dhe armiku i ti. Dhe unë kam hudhën e ty, dashurin time për me të dash ty gjithkusht dhe që të vëritesh në mbikëqyrjen time. Kur shkoj motra jote në pallatin e Faraonit e tha, a doni t'ju tregoj unë juve atë që do të kujdeset për të? Na, të kthyem ty te nëna jote që të gëzohet ajo dhe të mos pikëllohet me. Dhe ti e mbyte një njeri pa qëllim, e ne të shpëtuan ty nga brenga e dënimit dhe ne të sprovuan ty me sprovat e shumta. Dhe ti qëndrove me vitet e tëra në mesin e banorëve të Medjenit, e pastaj ti erdhe, sipas dispozitës së caktuar, o Musa. Dhe unë të kam zgjedhur ty për vete. Shko ti dhe vëllai yt me argumentet e mia dhe mos u shkreni në të kujtuarit mua. Shkoni ju të dy te Farani. Ai, me të vërtetë, është azisur nga të këqijat. E flitni atij fjalë të buta që të këshillohet apo të friksohet. Ata thanë, o Zoti ynë, na, me të vërtetë, druajmë se do të na dënojë më një herë ai, ose do të aziset më tepër. Perëndia tha, mos u friksoni. Unë me të vërtetë jam me ju, dëgjoj dhe shoh. Shkoni tek ai dhe i thoni, na dy jemi të dërguarit e Zotit tënd, lëshoj bijtë e Israelit që të vinë me ne dhe mos i mundo ata. Na, të kemi sjell ty argument nga Zoti yt. Qofti shpëtuar ai që ndjek rrugën e drejtë. Me të vërtetë, neve na është shpallur, se dënimi do ta godas atë që e konsideron për gënjeshtër shpaljen dhe shmanget. Farani tha, kush është Zoti juaj, o Musa? Musa i tha, Zoti ynë është ai që çdo gjë i ka dhënë në formën e vet e pastaj i ka udhëzuar në përdorimin e tyre. Farani tha, si është gjendja e popujve të mëpashëm? Musa i tha, dienia e lidhur me ta gjendet te Zoti im me libër. Zoti im nuk ka bën dhe nuk ka rënë. Perëndia, i cili për ju tokën e ka bërë shtrat, u ka lehtësuar juve rrugët nëpër të, u ka lëshuar ujshin nga qielli e që ne, me të, kemi nxjerrë shumë lloj bimësh të ndryshme. Ani dhe kullotni bagetin tuaj. Këto, me të vërtetë, janë argumente për ata që janë mentarë. Na ju kemi krijuar juve prej saj tokës, dhe ne të do t'ju kthejmë, dhe nga ajo do t'ju nxjerrim juve herën tjetër. Na, me të vërtetë, ja kemi treguar atij Faraonit të gjitha argumentet tona, e ai ka konsideruar gënjeshtra dhe ka refuzuar besimin. Faraoni tha, a mos ti, o Musa, ke ardhur të na nxjerrësh nga toka jon me magji tuaja. Dhe ne,
do të sjellin ty një magji të ngjashme, e caktuar në mes meje teje takim, të cilit do t'i përmbajmë edhe na dhe ti, në vend të barabartë. Musa i tha, takimi me ju është në ditën e kremtës dhe njerëzia le të tubohen para mesditës. Faraoni u largua, i tuboi nga tresat e veta, e pastaj erdhi. Musa i u tha atyre, mirë për ju. Mos trilloni gënjeshtra për Perëndin, e që ai t'ju shkatërroj me dënim. Do të falimentojnë me siguri ata që trillojnë gënjeshtra. Ata magjistarët polemizuan për punën e tyre në mes vete, duke përshpëritur dhe tinxisht u morën vesh. Ata thanë, me të vërtetë, këta janë dy magjistarë, duan t'ju shporin juve nga toka e juaj me magjit e tyre dhe të shkatërrojnë fen tuaj teje të mirë. Andaj, mbledhni dredhit tuaja pastaj, janë i të radhitur. Do të shpëtoj sot ai që fiton. Ata thanë, o Musa, ose gjuaj ti, ose të bëhemi ne edhe si të parë. Musa i tha, jo, hemni ju. Atë, pasi që i hedhen ata litarët dhe shkopin të tyre, prej magjive të tyre, ju duken ati, se me të vërtetë, po vërëshasin. Andaj Musaj, ndju në vete frikë. Ne i thamë, mos u frikeso, se me të vërtetë, ti je fitus. Dhe hudhate që e ke në dorën e djathtë. Do t'i gëltis ato që i kanë punuar ata. Atë që kanë punuar ata, është vetëm një mashtim i magjistarëve. Magjistari, nuk do të ketë sukses, ku do që të gjendet. Magjistarët pastaj, ranë në segje dhe thanë, na besojnë me Zotin e Harunit dhe Musajt. Faraoni tha, ju e besuat atë, para se t'u jap leje unë juve. Ai Musaj, me të vërtet, është e prori juaj që u ka mësuar juve magjit. Dhe, me të vërtet, unë do t'ju këpus duar dhe këmbët tuaja të thurazi, dhe unë do t'ju var juve në trungjet e urmeve. Ju do t'a dini, me siguri, se dënimi kujt prej nesh është më i ashpër dhe më i vazhdueshëm. Magjistarët u përgjigjen, na, ty kur nuk do të japim përparësi ndaj argumenteve që na kanë ardhur neve dhe ndaj atij që na ka krijuar neve, e gjyko si të duash, ti gjykon vetëm me jetën e kësaj bote. Na besojmë Zotin ton, që të na falë gabimet tona dhe magjit në të cilat na ke detyruar t'i fara. Perëndia është më i miri dhe më i vazhdueshmi në shpërblime dhe dënime. Me të vërtetë, ai që para Zotit e vetë si kriminal, atë, me të vërtetë, e pret skëtera, në të, ai, as nuk vdes as nuk jeton. Kush vjet tek ai, si besimtar, e që madje, ka punuar veprat e mira, vetëm ata kanë pozitat e larta, kopshtet e anit, në për të cilët rrjedhin lumenjt, në të cilët ata do të qëndrojnë për herë. Ky është shpërblimi për atë që është i sfastruar nga mohimi. Na, i kemi shpallur Musajt, ultimate me robërit e mi dhe bënja atyre një rrugë të tharë në përdet, nuk do të friksohesh ti, se do të arrijë ai Faraoni, as nuk do të friksohesh nga fundosja. Faraoni, me ushtrinë e tij, i ndoqi ata, e deti mbuloi ata me një mbulesë të madhe. Faraoni solli humbje popullit e vet e nuk e udhzoi në rrugë të drejtë. O bijtë e Izraelit, na ju kemi shpëtuar juve nga armiku juaj, u kemi premtuar juve shumë dhuntin e anën e djathtë të turit, dhe u kemi dhënë një lloj ushqimi i ëmbël dhe fëllanda. Anë nga ushqimet e këndshme, me të cilat u kemi furnizuar ne juve, mos u bëni të asdisur në to, e t'ju arrijë zëmbimi dënimi jem. Atë që arrin zëmbimi jem, ai është i humbur. Me të vërtet, unë jam falës për atë që pendohet e beson e punon veprat e mira, e qëndron në rrugë të drejtë. Përse nxitove para popullit tënd, Musa. Musa i tha, ja, ata, shkojnë pas gjurmëve të mia, e unë nxitova te ti, o Zoti im, për të fituar kënaqësinë tënde. Perëndia tha, na e kemi vënë në sprov popullin tënd, pas teje e i humbi ata Samiria. U kthy Musaj te populli i vet, i zemëruar dhe i pikëlluar. Tha, o populli im, vallë, a nuk ju premtoi Zoti juaj premtim të mirë? A mos ju zgjat për koha prej se jam ndarë nga ju, ose dëshironi ju që t'ju godasë zëmbimi i Zotit tuaj, e për këtë nuk e jeni përmbajtur premtimit që më dha mua. Ata u përgjigjen, na nuk e kemi thyer premtimin që të patëm dhënë ty me vullnetin ton, por ne qemë të ngarkuar me peshë të rënd me storit të popullit, andaj i hullm ato në zjarr. Po kështu, i hodhi edhe Samiria, dhe nga këto stori të hedhura në zjarr, ai Samiria nxoi për popull trup viçi që pëlliste, dhe ata, atëherë, thanë, ky është Zoti juaj dhe Zoti Musajt, ai e ka harruar atë, ka shkuar ta kërkojnë në Tur. Vallë, a nuk shohin ata se viçi nuk u drejtohet atyre me asnjë fjalë dhe nuk është në gjendje të sjellë atyre kurfar dëmi as kurfar dobje. Atyre Haruni u ka thënë qysh më parë, o populli im. Ju me këtë vetëm jeni sjellë në sprovë, e Zoti juaj është mëshirues, andaj pasumeni mu dhe dëgjoni urdhrin tim. Ata u përgjigjen, na do t'i lutemi atij viçit vazhdimisht, derisa të mos na kthehet Musaj. Musaj tha, o Harun, atë ka penguar ty, kur i ke parë ata se kanë humbur. Përse të mos shkosh pas meje? A mos që ti pa dëgjuar ndaj urdhrit tim?
Aroni tha, o birin e nësime, mos me kap mua për mjekrën time as për kokën time, unë jam friksuar që ti do të thuash, ke bërë përçarje në mesin e bijve të Israelit e nuk I ke mbajtur fjalët e mia. Musa I tha, e ç'është puna jote, o Samiri? Samiria u përgjigj, unë kam parat që nuk e kam para ta, e kam marrë një grusht dhe në gjumet e kalit të pejgamberit, e atë, e kam hedhur në sërinë e shkrirë, dhe kështu, ajo, më është zbukuruar mua e keqja ime. Musa I tha, atëherë shko. Tër jetën do të flasësh, s'ka prekje le të mos me prek askush dhe ty të është caktuar një premtim, I cili do mos do të zbatohet. Shiko në Zotin tënd, të cilën ti e ke adhuruar vazhdimisht. Na, do ta djegim atë, e pastaj do ta hedhim atë në det, si pluhur. Zoti juaj është vetëm Perëndia, që s'ka zot tjetër përveç ti, që dijenia e tij përfshin të gjitha gjërat. Kështu pra, na ty o Muhamedi ti tregojmë disa lajme për atë që kanë kaluar dhe ta kemi dhënë ty Kur'anin prej mëson. Kush shmaget nga ai Kur'ani, ai në ditën e Kiametit do të bartë ngarkesë të rëndë dënim. Për herë do të mbetet duke bartur atë. Sa barë e shëmtuar që është ajo në ditën e Kiametit. Në ditën kur do të fryhet në surr. Atë ditë do t'i tu bëjmë mëkatarët duke qenë si zvurdulluar. Dhe njeri, tjetrit do t'i përshpërisin duke thënë, ju keni qëndruar në të kaluarën vetëm 10 ditë. Na di më së miri se çka do të thonë ata në ditën e Kiametit, kur me I mequrin nga ata, thotë, ju keni qëndruar vetëm 1 ditë. Dhe të pyesin ty o Muhamedi për malet çka do të bëhet me to në ditën e Kiametit. Thuaj, do t'i cupëtoj krejt se Zoti im, e toka do të bëhet fushë e rrafshët. Nuk do të shohësh në të tokë as lubina as brigje. Atë ditë ata do të shkojnë pas tirësit, duke mos pasur shmangje në të, e zërat do t'i përuren mëshiruesit të gjithëmbashëm, e ti nuk do të dëgjosh tjetër, pos përshpëritjes. Atë ditë nuk do të bëj dobi ndërmjetësimi askujt përveç ndërmjetësimit të atij, që I jep leje mëshiruesi dhe që është I kënaqur me fjalët e tij. Ai diçka para tyre dhe çka pas tyre, e ata nuk mund ta ngërthejnë dijeninë e Perëndisë me dijeninë e tyre. Fytyrat e njerëzve do t'i përuren Perëndisë të gjallit, të anshushmit mbikëqyrësit të gjithësisë. Do të humba ai që ka ngarkuar të keqen që I ka bërë shoh Perëndisë. Ai që punon veprat e mira dhe është besimtar, nuk do të duaj nga padrejtësia shtimi I dënimit, as nga të manguarit e shpërblimit. Dhe kështu ne e kemi zbritur Kur'anin në gjuhën arabe dhe ne të kemi përsëritur vërejtjet që ata të ruhen nga mëkatet ose që t'i orientoj ata në këshillim. I lartë është Perëndia, sundues I vërtet. Dhe mos nxitu në të lexuarit e Kuranit o Muhamedi, para se të përfundoj shpalja e tij, dhe thuaj, o Zoti im, shto ma dijenin mua. Na, madje, edhe Ademi ti kemi shpallur me parë në xhenet, e ai haroi, por nuk kemi gjetur tek ai vendim për gabim të qëllimuar. Kujtoja o Muhamedi, kur u tha me ngjëjve, bëni sejdë Ademit, e I bën sejdë të gjithë, përpos Iblisit, ai refuzoi atë. Ne kemi thënë, o Adem, me të vërtetë, ky është armiku I tij dhe I gruas sate, e le të mos u nxjerr juve kursesi nga xheneti, e që të vuash pastaj. Me të vërtetë, ne të nuk do të mbeç I uritur as I zhveshur, të jesh I ushqyer dhe I veshur. As nuk do të kesh etje, as vap. Por djalli filloi ta namatizma xhepstat e I tha, o Adem, a donte ta tregoj drurin e padeshëm dhe pasurinë që nuk zhuket? Dhe ata të dy hëngrën nga ajo pema për t'u bërë të pavekshëm dhe që të arrijnë pasurinë e përhershme, e filluan t'u zbulohen vendet e tupshme dhe nisën të mbulohen me gjethet e xhenetit. Dhe Ademi nuk e zbatoi urdhërin e Zotit e vet, ndaj edhe humbi. Pastaj Zoti I tij e zgjodhi atë, ja pranoi pendimin dhe udhëzoi atë. Perëndia tha, zbritni prej xhenetit të gjithë. Do të jeni armiq të njëri tjetrit. Me të vërtetë, do t'ju arrijë juve udhëzim nga ana ime, e kush pason udhëzimin tim, nuk do të humbë në këtë botë, as që do të jetë fatkeq në botën tjetër. Ai që shmanget nga libri im, ai do të ketë jetë e vështirë dhe në ditën e Kiametit do ta ringjallin të verbër atë. Ai do të thotë, o Zoti im, pse më ringjallet të verbër, kur unë, me të vërtetë, kam pasur të pamurit më parë. Perëndia I tha, kështu ke bërë, të kanë ardhur argumentet tona, e ti ke harruar ato. Kështu edhe ti sot do të jesh I harruar. Kështu na shkojmë atë që jepet pas mëkateve dhe nuk beson në argumentet e Zotit të tij. E dënimi në jetën tjetër, në të vërtetë, është më I dëmshëm dhe I pandërprer. A nuk I uzoj ata në rrugë të drejtë argumenti ynë, që sa gjenerata I kemi zhdukur në para tyre, të cilët ecin në përvendet e tyre. Me të vërtetë, në këtë, ka argumente për njerëzit mentar. Sikur të mos ishte fjala e caktuar me parë, nga Zoti o Muhamedi dënimi I tyre do të ishte I pashmangshëm dhe afati I dënimit do të ishte I caktuar në këtë botë. Të huj durueshëm për atë që flasin ata, dhe lavdëroj me falënderim Zotin tënd para linjës së diellit dhe para perëndimit të tij, dhe lavdëroj Perëndin në orët e natës dhe në kohërat e ditës, për të qenë I kënaqur. Mos laku në begatitë e lloj-llojshme që ua kemi dhuruar në atyre mohuesve, duke qenë ato histori të jetës së kësaj bote,
për t'i vënë sprovata e furnizimi i Zotit tënd është më i mirë dhe më i amëllueshëm. Dhe urdhëroje familjen tënde që të bëjnë namaz dhe në këtë bën nuk e bën ngures. Na nuk kërkojmë furnizim prej teje. Na të furnizojnë ty e përfundimi i mirë është për ata që ruhen nga mëkatet. Mohuesi thonë, përse të mos na sjellaj ndonjë argument të qartë që gjenden në librat e mëpashëm. Sikur na t'i shkatëronim ata para ti para shpalljes së Kuranit, ata me siguri do të thonin, o Zoti ymë, sikur të na kishe dërguar pejgamber e të shkojmë pas argumenteve tuaja të Perëndis para se të poshtëroni dhe të përroheni. Thuaj ju Muhamedi, të gjithë presin, andaj pritje edhe ju e do të kuptoni ju kush janë nistarët e rrugës së drejtë dhe kush është i udhëzuar.